Po është për me pas sanat mia do të më pas durim. Pa dyshim. Ha? Edhe durimi është pjesë e besimit, sigurisht. Pa dyshim se si më po, si më bën sabër për shembull në në situata të padurueshme, si më bë po durim. Pa dyshim se durimi është një prej cilësive më të mira dhe virtyte më të bukura që mund të posëdon njeriu. Është thënë për filozofisë kujt i është dhënë besi kujt i është dhënë durimi, i është dhe një cilësi dhe një armë në fuqishme një uh, jetë në kësej bote. Jetë në kësej bote i përngjonë valve të ndryshme. Mm -hmm. Dhe pa dyshim se anija për të kalimin e valve është durimi. Sigur. Dhe se bazuar në atë shfarflet kurani familjart, durimi është një prej një prej elementeve që ja mundëson një riut me arritë qëllimet një jetë në kësej bote. Më lëni të japë një shemë dhjeshtë, mm -hmm. po mështë ka nana durim, si është e mundë të arritë fëmine vetë po mos kesh durim në proces në jetën e kësaj bote. Ku arrin njeriu pa durim? Pra durimi është substanca e, e jetës me një farforme. Pas besimit në Zotin ja dhe pas diturisë që Zoti jep njeriu, e ka ftuar njeriu që t'i durushëm jetën e kësaj bote. E tash si ta shtojmë durimin? janë çështje të ndryshme, faktorë të ndryshëm të cilat ndikojnë në jetën individuale të njeriu, në formimin e tij e kështu me radhë. Mirë po pista kryesore nga cila niset njeriu për ta edukuar vetë vetën dhe për ta fuqizuar vetë vetën në aspekt e durimit, pra është besimi. Besimi është ta e cila e motivon një riun me badurim. Por një arsye të thjeshtë, mm -hmm. për shembol, kër e kuranin familartë, shpesh herë kuranit fletë njërë individuale dhe të thotë për shembol, o ti i sëpërvuar, thotë si ti janë sëpërvuar ato që nga paratejeje, por kanë bërë dhe i kanë korë sukses dhe jetës. Nëse je për shembull me një val të sprovës, atë që ndoshta e rënon me një farfur me ambicë të jetës. Përsëri intervenon Kurani me ajete të ndryshme thotë se ja para se të janë sprovu të tjerë, por kanë përfunduar për, për, shkak durimit, kanë përfunduar në pjedestalet më të larta të të arritjeve dhe sukseseve të jetës së botës. Hmm. Pra pa durim nuk ka mundësi më të mos zhvillojë jeta njerëzore në tokë, e cilësia durimit pa padyshim pra është një dhurat që Zotë i madrishme ka dhonë njeri ju një të njëtës e bote. Unë për vete të e di që zdo me